Përveç kundërshtimeve, disa prej njerëzve janë ata të cilët akuzojnë. Dhe nëse të shem me mjekër, akuzat janë ndryshme. Disa prej njerëzve si të shohin ty musliman me mjekër, atë madhe, atë vogël, atë shkurt, atë gjatë, atë shtetër tem, musliman me mjekër. Disa do të thonë, ky është musliman radikal. Ky është musliman ekstremist. Disa thonë, ky është musliman terrorist. A, se si kur ti bombat mi pas lidhë për tyre, jo mjekër. A, ky është i rrezikshëm, për të farë arsije. Disa thonë, ky është vehabist. A, e ke pa, e ka për njerëzve, u dhëzot, filon mu falë, elshan mjekërën, mundot mi zbatu argumentet, Kur'anin, sunetin. Aja, as që e di bile qka është vehabizmi, as që e di kush është Abdulwahabi, me njerë. Emri i parë, akuza e parë, ky është ka, ky është vehabist. Qka do me thonë vehabist? Vehabist si pas tyre është ai person i cili e pason një prej dietarve i cili ka jetu 200 vite më herët për afërsisht, i cili quhet Muhammed ibn Abdul Wahhab. Ti i cili e ke lëshu mjekra. A e ke lëshu për shkak se ka thonë Muhammed ibn Abdul Wahhabi, apo pse ka thonë Muhammed ibn Abdillahi sallallahu alaihi wasallam? Për çfarë arsye? Kush ka thonë shoni mjekrat shkurtoni mustaqet? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo Abdul Wahhabi? A ne nuk e pasojmë Abdul Wahhabin. Ne themi është dietar. Disa thonë jo, nuk është dietar. Disa, ajo është çështje tjetër. Ne nuk e pasojmë Abdul Wahhabin. Ne e pasojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekrin, Omerin, Uthmanin, Aliun, sahabet. E a ka thonë Abdul Wahhabi ajo, ajo çështje tjetër. Abdul Wahhabi për ne është një prej dietarëve, sikur gjithë dietarët e tjerë. Ka të mira dhe ka gabime. Ku është mirë, vlen. Ku nuk është mirë, nuk vlen. Si janë qujt njerët para Abdul Wahhabit, të cilët kanë pas mjekër. 200 vitet e fundit, po ma herët, me qindra vite ma herët, njerët me mjekra ka pas plot. Si janë qujt ata? Që pas ti, logaritë njerët vehabista. A kjo është një akuzë dhe një etiketim i muslimanve i cili nuk vlen dhe nuk ka bazë askund. Ne nuk e pasojmë as kanë prej dietarëve komplet. Dietarët janë ata që ndriçojnë rrugën dhe e shpjegojnë Kur'anin edhe sunetin. Mirë po pasimin e meriton i vetëmi njeri Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam.